أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فالمدريم هذا الأفدريمات إتاقوين وتم الله عز وجل صلوات والسلامات يدرقون محمد عليه الصلاة والسلام Paqja dhe mëshira e Zotit xhallahu ala qoftë mbi të familjen e tij, shokët e tij sinqert, besnik dhe mbi të gjithë ata të cilët e pasojnë deri ditën e gjykimit. Të nderuara xhiroz dhe xhiroze, dal gadal me lejen e Allahut azza wa jalla dhe me ndihmën e tij, i ardhëm edhe fundit të këtij emisioni apo ciklit të ligjëratave. Gjithsej 30 ligjërata për këtë muaj të bekuar të Ramazanit që kemi përzgjedhur 30 emrat e bukur të Allahut Azza wa Jall, nga emrat e tij të bukur që konkretisht kanë të bëjnë këta emra me muajin e faljes, e mëshirës, e pranimit të lutjeve, muajin e Kur'anit, muajin e agjërimit të bekuar të Ramazanit. Realisht me qëllim e kumlon këtë emër të fundit në këtë cikël, nga se është një nga emrat më madhështor të Allahut Azza wa Jall. Ky emër nuk është cekur në Kur'anin famlart, sikurse që kemi mësuar zakonisht me dëgju është cekur edhe herë 100 herë kështu me radhë. Ky emër nuk është cekur në Kur'an. Është cekur në për hadithet e pejgamberit alayhis salatu wasalam. Fjala është për emrin e bukur të Allahut Azza wa Jall, Es-Sitir, që do thotë mbuluesi. Allahu subhanahu wa taala mbulesën e tij e ka bërë të shumë llojshme dhe ka kërkuar që na të mbulohemi në çdo aspekt, ndërsa mbulesa kryesore ka thonë është devotshmëria. Wa libasu taqwa dhalika khair. Mbulesa kryesore është takvaja dhe devotshmëria dhe kjo është hajër për besimtarin. Allahu Azza wa Jall mbulesën e tij do ta heqë ditën e gjykimit para banorëve të xhenetit që ata ta shohin fytyrën e ndryshme të Allahut Azza wa Jall. Që pejgamberi sa më tha për mbulesën e Zotit hijabu nur, mbulesa e tij është dritë. Mirë po, këtu kemi për qëllim, do thotë mbulesën në dy aspekte. Aspekti i parë është që Allahu Azza wa Jall kërkon prej neve që të ruajmë pjesët e turshme të trupit, thjesht ta mbulojmë atë që është obligative spaku avretin. Ndërsa mbulesa e dytë është që Zoti xhallahu ala, ashtu siç është Es-Sitir mbulues, kërkon edhe prej neve që na të jemi mbulues në aspektin e kryerjes së gjunave dhe mos ti shfaqim tmeta dhe gjunaat, qofshin personale apo edhe të tjerëve. Për të arsye tha pejgamberi selam, inna Allaha hayyun sitir, Allahu është i turshëm dhe është mbulues. Kur dikush prej juve dëshiron të pastrohet, atëherë le ta vendoseni një mbulesë. Gjithashtu parët tonë, selefus salih, ju në mundu që vazhdimisht me qenë të turshëm raport me Zotin, dhe sa herë që jenë vetmu nga sytë e njerëzve, qoftë për nevoja fiziologjike, Zoti nderofta, apo për kontaktin tim me bashortën, ata kanë vendosur një mbulesë modeste, nga se kanë thënë, kemi turp nga Zoti xhallahu ala dhe Zoti e don, do thotë është mbulues dhe e don mbulesën. Për atë arsye, Allahu Azza wa Jall çuditet me disa njerëz të cilët Allahu i ka mbuluar me mbulesën e tij natën. Kur ata kanë bërë gjunohe, ata qohen dhe e largojnë këtë mbulesë ditën. Allahu ka mbuluar me mbulesën e tij ditën, duke bërë mëkate, ata vinë mbrëmje dhe e hekin mbulesën që ja ka vendosur Allahu Azza wa Jall. Për arsye ka thonë pejgamberi, i gjithë ummeti jem është i falur, ata që pendohen, illa al muhajirun. Përveç ata të cilët mujahirun, përveç ata të cilët, do thotë, i bojnë mëkatet haptazi. I kanë thonë ja Rasulullah, çka është puna me këta njerëz? Tha këta njerëz bojnë gjuna natën, edhe quan para njerëzve, mëngjes, Allahu i ka mbulu, se Es-Sitir dalin para njerëzve, edhe u rrafejnë njerëzve atë çfarë kanë vepruar. Ose bojnë mëkat ditën dhe Allahu i ka mbulu, se Es-Sitir edhe shkojnë para njerëzve, edhe e shpalosin mëkatin në fjalë. Andaj mos të bëhemi nga njerëzit e tillë. Kur Allahu është Es-Sitir na mbulon mëkatet, andaj mos ta turpojmë veten kur Allahu nuk na don neve një gjë të tillë. Ajo çka është më esencialja është se duhet të lusim atë që është mbulues Allahun Azza wa Jall,
të thrasim me këtë emër, që Allahu të na mbuloj tmetat tona, të na mbuloj turpet tona. Nëse pejgamberi sallallahu shpesh ka bëu dua, kur është gjunë mëngjes dhe ka thonë, Allahumma stur awrati, o Allah, ma mi mbulo tmetat e mia, ma mbulo me mbulesën tënde ya Rabbul Alamin. Ditën e gjykimit, Allahu Azza wa Jalla ju afrohet robët vet, edhe vendos krahun e tij tek e pasmja robit vet. Edhe Zoti xhallahu ala, ashtu si i takon madhrisë e tij, i afrohet robit vet dhe vendos, o thot dorën për të treguar afërsinë me robën e vet. Edhe Allahu e pyet robën e vet. Edhe i thot, a të kujtohet o robi jam, që e ke bo këtë gjuna, filan vendin, filan kohën, ve yuqirruhu. Robi e pranon, thot po Zot. A të kujtohet gjunaj që e ke bo tjetëri, e pranon robi, dhe në vetë vete robi çka thot? Helekt. U shkatrova. Për të se Allahu po me pyet këto gjunahe, vetë me vete robi thot, u shkatrova, helekt. Allahu azulli thot, se tërtu haleke, fi dunja, thot, në dunja, thot, as të kum dënu, po edhe të kum korit para njerëzve, të kum bulu. Ose e gëfiru haleke e ljom, edhe sot thot kum t'i fal. As kum t'i shpalos, as kum të korit para njerëzve, por këto gjuna që i kibo, kum t'i fal, thot Allahu Azza wa Jall. Dhe kjo është kajmaku i shijimit të emrit të bukur të Allahut Azza wa Jall es-Sitir. Pasha Zotin e madh, Allahu nuk dona që të përhapin gjunojnë para tjerëve. Allahu e din që na gabojmë. Allahu e din që na kemi tmeta. Për të arsye ka vendos këtë emër es-Sitir, mbulues i gjunave, me na tregu që o ju robët e mi, ani keni mëkatu, keni bo gjunahe, pse po e ngarkoni veten me i shpalosë gjunahe kur Allahu a ka mbulu? Pse e boni një gjë të tillë? Wallahi na agjëruese jemi të vetëdijshëm që njerëzit ta falin. Nëse një njeri ti ke kallëzuar që ke bo gjuna, të nesërmen kemi prish raportet me të dhe ai ka me shfryzu rastin me të nënçmu me gjunojnë në fjalë. Allahu Azza wa Jall, sado që ke bo gjunahe, dhe në gjykimit të afrohet afër që me të kallëzu që unë e kom mitësi me ti robi jem. Unë të kom darë sa ka qenë dunja me gjithë të gjunahe që më ke ardhë, me gjithë të tmeta prap du. Veç po t'i kujtoj këtë gjunahe me të kallëzu se kejti di. Në dunja s'të kom dënu, në dunja të kom bulu, s'të kom turpru, edhe sot e kom bo në jetë me t'i falë edhe mës me të turpru hiq para njerëzve. E vetëm po të ceki më mënyrë formale. Kjo Zoti jonë Sitir. Dhe pejgamberi sa më ka nxit neve që t'jemi mbulues. Për shembull, ka thonë alayhi salatu wasalam, men satara musliman, satarahu Allahu yawm al-qiyamah. Allahu akbar. Ai cili e mbulon një musliman, Allahu e mbulon në gjykimin. Ai cili e mbulon një turp në Allahut vet. Veç të edhin, ai edhe Zoti. Ki mundsi me mbush njerëzimin, ki mundsi me mbulu. Kush arrin me stopu veten, edhe me mlu vllaut vet një marrë, Allahu Azza wa Jall ka me amlu një marrë dhe në gjykimit. Wallahi kemi nevojë Zotë me na mblut marrët tona, turpet tona, tmetat tona dhe në gjykimit. Se nëse s'na mbulon, na korrit edhe na dënon subhanahu wa taala. Se Allah fal shumë, ama dënimi i tij është i dhëmshëm. Andaj ka dikush agjëruese pineve që nuk ka tmeta edhe nuk ka gjunahe. Pejgamberi alayhis salam kanë nxit me i mbulu gjunat. I dërguar Allahut, kur njerëzit kanë ardhur mua në ku dhe më thonë ja Rasulullah, kam bo këtë gjuna, pejgamberi nuk ka dashur që gjunahi më u shfaq të njerëzit. Bile një rasti ka thonën 3 herë, ja Rasulullah tahirni pastrom. I ka pyet pejgamberi sa më shokt, se s'ka dashur njerë me dëgju, ja ka kthy shpinën këtij njeri që ka mu pastru. I ka pyet shokut xhamatin, i ka thonë disa prej tyre, ky njeri është me men kryja jo. Ka dashur me thonë o ti rob i Zotit. I lumi Allah të ka mbulu, pse po vjen me shfaq gjunahin. Mirë po sahabët kanë qenë ndryshe për neve. Kanë dashur me shku te Zoti i pastër. Me u dënu këtë botë edhe që me shku të pastër. Ani pse ju korrit para njerëzve. Ai ka qenë shoqëri tjetër. Ka qenë shoqëria më ideale, na jemi larg kësaj shoqërie. Mirë po, i dërguar Allah kur ka pa që njerëzit po i përhapin turpet mesin e njerëzve, Ali sallallahu alaihi wasallam i tha 3 fjalë. Fjala e parë tha sallallahu alaihi wasallam, mos u folni keq për filani dhe alani, mos birni lajme, ai ka bo këto, ai ka bo këto. Se kom qef kur të takoj dikën për njerëzve, të takoj me zemër të pastër. E dyta, tha ja ma'shara man amama bilisanihi
O ju që keni besu me gjuhët tuaja, edhe imani s'ka hi ende në zemrat e juaja, la tattabi'u awrat al-muslimin. Mos i hulumtoni tmetat musliman, turpet e tyre. Nga sa Allahu do t'i hulumtoj tuajat dhe do t'ju kurit edhe duke qenë në shtëpinë tuaj. Të ka dalë një marrë prej shtëpisë, dije që dikun e ki prek, vend gabun ki prek. Andaj duhet me pas kujdes. Shikoni, po e seki një rast me ilustru këtë punë ma mirë. Omer radiallahu anhu ka pas zakon afër vetes si halife i muslimanëve me pas njerëz mëshëm. Edhe ka zgjedh një konsultues Abdulrahman ibn Auf. Shikoni mençuria e këtij sahabiut. Omeri natën ka dalë me shikuj gjendjen e muslimanëve. Edhe i ka thonë dikush: "Ja emir el mu'minin, filan shtëpinë është duke u pi alkool. Filan shtëpinë bëhet edhe dyshojmë që ka procesion." Edhe u afru Omeri me Abdulrahman ibn Auf dhe me disa sahabi, ka pas mundësi edhe fuqi mu hakmar me hym rana. Edhe i tha Abdulrahman ibn Auf, tha ban me ndërhy, ja emir el mu'minin, tha fol. Tha me mngu mua nuk hym këtë shtëpi. Tha pse? Tha për shkak se Allahu na ka ndaluar me i hulumtu turpet e njerëzve, këtë rast muslimanëve. Thot me mngu mua përdrisa Allahu ja ka mbulu marrën. Përdrisa ata ka mbu fsheht, s'ka ndonë shesh me kallzu, edhe me përhap gjinaj me mngu mua nuk hym hiç. Omeri tha, veç e di që fol me argumente edhe me devotshmëri se nuk kisha ngu. Edhe u kthyi te mas Omer radiallahu anhu. Me tregu që ti ki mundësi me zbulu gjinojnë, ki mundësi me i përcjell tmetat e dikujt, por mos harro se është Allahu i cili pastaj ti përcjell tmetat tua dhe pastaj të korit Allahu në rujt. Dhe Allahu i ka kërcënu me dënim dhëmshëm këtë botë dhe botën tjetër. Të gjithë ata që i prekin edhe i përcjellin turpet dhe tmetat e muslimanëve. Innal ladhina yuhibbuna an tashia al-fahishatu lil ladhina amanu lahum adhabun alimun fi dunya wal akhirah. Ata të cilët kanë qef me u përhape keqja mesin e muslimanëve, me u zbulu turpet e muslimanëve, kanë me pas dënim me dhëmshëm këtë botë dhe botën tjetër. A gjirusin dhe rumë, a dëshërën Zotin me ti mblut metat? A dëshërën Allahu mos me të kurit këtë botë dhe botën tjetër? Mos e kurit vllahun ton, mos e kurit motrën tonde, për gjunahin, për gabimin, edhe për turpin që e ka bu. Ka se ka mundësi, aja ka vepru gjunahin, Allahu e falë nëse pendohet, për çka mbetet pasaj puna me ty, kur dalësh para Allahu të azze. Vëgjel, funja fundit, nuk kemi gjukus në tokë, nga se gjykimi të akone Allahu të azze vëgjel. Se cilit i mjafton vetja vetë. Unë e mendoj që kaosi që i ka kaplu musliman botën moderne, ose se cili miret me tmetat e tjetërit. Wallahi me umarë me tmetat tona, mjaftohemi edhe nuk në shkon me një për askend. Andaj, ju bëj thirrje këtë ligjrat fundit, që t'ja mbulojmë tmetat njëri tjetrit, ta duam njëri tjetrin, ta falim njëri tjetrin, ta ndihmojmë, nëse dojmë që Allah më na fal, më na ndihmu, më na mbulu tmetat, edhe mos më na kuri ditën ma të frikshme, ditën ku të dalim para madhrisë e Tij subhanahu wa taala. Lutem Allahun që këta emra që i kemi trajtu, na mësoj t'i kuptojmë drejt, t'i fusim në praktik, dhe ta mësoj që ta duam Allahun më shumë, të kemi besim më shumë tek Ai, se Ai është falës, Ai është mbulues. Allahu na do neve më shumë se çdo kush. Ai nuk ka qef me na dënu, Ai na mëshiron, Ai na fal, Ai na mbulon, edhe në fund na fut në xhenetin e Tij. E lu Zotin e Madh që të dalmi nga ky muaj i bekuar i Ramazanit me gjunahe të falura, që Allahu mos na ketë privu nga mirësitë e këtij muaji, posaçërisht mirësitë e natës së Kadrit. Deri në takimet e ardhshme të ligjëratave, cikleve të ndryshme, e lutem kujdesin e Allahut azza wa xal, e lutem Allahun që të vdesin faqe bardh, edhe të dalin faqe bardh para madhrisë së Tij subhanahu wa taala. Walhamdulillahi rabbil alamin.